Për ata që nuk e kanë harruar pse Edi Rama i tha do të varesh në një nga ato 1 milion pemët, duhet ta dini të gjithë se ai donte të bënte votëbesim në Kuvend. Kështu Edi Rama nuk mundet t'ia fali dot atij që e mori nga rruga duke shitur fiq dhe e bëri numrin 2 të qeverisë. Zemra ka barkushën e majtë dhe të djathtë. Shqipëria është e ndarë në dy pjesë, në Tiranë dhe pjesën që mbet. Kush ka Tiranën, ka çelësin e artë të qeverisë Shqipërinë. Dhe Edi Rama nuk mundet t'ia fali dot tradhtinë. Nëse Lali Eri u gëzua dhe festoi me fishekzjarre nga burgu në Durrës, ai ka harruar se Edi Rama i ka të përgjuara të gjitha lidhjet e tij. Dhe së shpejti, pse jo, shikoni vendimin, tak, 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 ku ai do të mbajë fjalën e tij. Në një nga ato pemë do të varesh, mor bir.